vaj së vogë shin, ditë të vesh shumë e blu. Këto këtu janë hedhjet që do bëni edhe ju. Për shëndet, kapiteni, për kulju mbret të reshës, tani mbra pak teju se shumë do të qeshët. Tip tapin e kërcej shumë shpejt, unë hidhem hop, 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 hidhem si një top. Ishte fantastike, Steven! Faleminderit, Jeff! Po kërcej e shumë shpejt! Tani është rrava jote, Emily! Unë nuk jam dhe aq e mirë në kërcim. Provoj një herë! Në rregull. Gati, nisu! E shes se ç'desha të them? S'ka gjë! Provoj e përsëri! Do ta luaj më ngadalë këtë herë! Në rregull. Në rregull, gati, nisu! Rim në një qoshe, qumë që kisë po hapë. Pasa një shoqe erdhi, më jep pak më tha. Ti ritmi tani ndiq, dhe hidhu pak më shpejt. Filo, thuaj muaj, por mos unë nga tro. Ja, ja, lari, ja, shkurti marqin. Ju mungova, qëfar po bëni mirë? Po luani me litarë. Dhe po përmirësohem. Shumë mirë, të hidhesh me litarë është gogja qejf. Edhe sa më shumë të praktikoni, aq më mirë është. Në ditët është me shkërbanim. E, qëfar është kjo? Qëfar ka të kutia, Kim? Më duket se di se qëfar ka në kutinë mave. Qëfar? E po, vjen si erë tortë. Sigurisht që pa. Mirë, e gjetët, sepse aty brënda tortë ka. Tortë? Në vjenë vërtet e re mirë. Ka ndo njëri ditë lindjen? Jo, në fakt është torta që kam bërë për një fest surprizë sot pas ditë. Një fest surprizë? Një fest surprizë? Dhe dua që gjithë jo të vinë. Po, po, sa mirë. Mua më pëlqenë vërtet shumë surprizë. Dhe mua më pëlqenë vërtet festat. Një fest surprizë për kë? Është për gjyshërit e mi. Për gjyshërit e tu? Pikërisht, ata gjithmonë bëjnë gjëra shumë të bukura për mua dhe tani doja dhe unë të bëja diçka të bukur për ata. O, gjyshërit janë vërtet të veçantë. Ata janë prindërit e mamit dhe babait tuaj. Po, kur vinë gjyshërit e mi, më sjellin fotografi të prindërve të mi. Gjyshërit e mi më tregojnë histori të mrekullueshme për mamin dhe babin tim. Po, në kutinë tjetër, çfarë ka? Ja, e gjendo se çfarë ka? Po e vras mendjen se ç'mund të jetë. Po, po ju ndihmoj pak. Fillon me shkronjën N. Unë di një loj që mund të nëndihmoj shumë. Quhet loja e shkronjës N. A e gjend do të një fjallë që fillon me gërmë N, të rimoj ma të që them. Nëse dini ju një fjallë që fillon pra me në bem, lojën nga të jemi ne fillojmë pra ris. Nis. Pat. Nap. Hën. Nën. Klockë. Nockë. Gjendot një fjallë që fillon me gërmë në të rimoj me atë që them. Nëse dini ju një fjallë që fillon pra me në bëjmë dojnë nga të jemi ne vazhdojmë pra tap. Rap. Vez. Ndez. Rit. Ndrit. At. Nat. Shumë bugur kalemaja, ta përsërisim në njerë. Ai gjendot një fjallë që fillon me gërmë në të rimoj me atë që them. Nëse dini ju një fjallë që fillon pra me në bëjmë lojën nga të jemi ne vazhdojmë pra Nis. Nis. Pat. Nap. Hëm. Nën. Lot. Not. Tal. Nap. Vez. Nes. Rit. Nis. Tani, e gjeni do se çfarë ka në kuti? Është gjë një arthyes? Jo. Përpjekje e bukur, Steven. Faleminderit, Barney. Atëherë po ju jap një ndihmë. Është diçka që vihet në tryezën e darkës. Luk, pirun, filxham, thik, pjat, pecet. O, mos janë pecetat? Ja, afrua shumë, Jeff. Është mbajtës e pecetash? E, po, po thuaj se e sakt. E gjeta, janë pecetat dhe mbajtës e pecetat. E gjeta. Lusë, Jeff, lusë. Faleminderit, Barney. Do të bëjt festa, Kim. Në klas, do t'a zbukuroj dhe do t'a bëjt të duket e veçan. Sa mirë, sa mirë. Është ditë fantastike për fest. Ditë e bukur është, e bukur shumë është. Është një ditë që më bënd të ndjej harmoni dhe lumturi. Një ditë plë dashuri, kuda në gjithësi. Shiko si rete cim nga dal. Shiko në qel djeli ka dal. Në një ditë si ki
ja mund të luash të gëzësh. Me mua ti këndo, shtrit e bukur është, e bukur shumë është, është një dit që më bënd të njej. Harmoni dhe lumë të ri, një dit në dashuri, kudo në gjithësi. Gjyrat e bëtës ti shika, dhe mishtë të të gjithë shiko. Në një dit si kjo mund të luash të gëzësh, pastaj mund të pushosh. Shtrit e bukur është, e bukur shumë është, është një dit që më bënd të ndjej. Harmoni dhe lumturi, një dit në dashuri, kudo në gjithësi. Harmoni dhe lumturi, një dit në dashuri, kudo në gjithësi. Menzi po pres sa të vinë Mima dhe Papa që të shohin surprizë. Po shën Mima dhe Papa? Kështu i thëras unë gjyshit dhe gjyshes tima. Dërsa unë i thëras gjyshe dhe gjysh. Dërsa unë ju thëras gjyshi dhe nëna. Unë të mive ju thëras Lola dhe Lolo. Gjyshërve ju thërasim në emrat të ndryshëm, por pambarësisht se çfar emri ju vëm, ata na duan shumë. Mund të quesh nëna ose pire gjyshe, në nauke mund të quash ti. Qënë si ka si i thëret, të duan ty vërtet, dhe ne duan t'ju duan juve shumë, shumë, shumë. Qënë si ka si i thëret, të duan ty vërtet, dhe ne duan t'ju duan juve shumë. Ti e quan gjyshi ose baba gjyshi, dhe baba si ca të tjerë. Qënë si ka si i thëret, të duan ty vërtet, dhe ne duan t'ju duan juve shumë, shumë, shumë. Qënë si ka si i thëret, të duan ty vërtet, dhe ne duan t'ju duan juve shumë. Pra ka vërtet shumë mënyra si ti i thëret, gjyshe dhe gjyshin tënë. Qërën si ka si i thëret, të duan ty vërtet, dhe ne duan t'ju duan juve shumë, shumë, shumë. Qërën si ka si i thëret, të duan ty vërtet, dhe ne duan t'ju duan juve shumë, dhe ne duan t'ju duan juve shumë. Filojmë tani, dua të shkruajmë të madhe? Ju dua shumë, Mima dhe Papa. Ha, si me ndoni, jeni dakord? Po, më pëlqen shumë. Të vëca shirita, të frysa të umbace. E, paske shumë gjëra për të bërë. E ti, Barni, Mima dhe Papa do t'jen këtu shumë shpejt. Se di nëse do t'arri të amaroj në ko. Të ndihmojmë ne, Kim. Po, të ndihmojmë me dekorimet dhe gjithë shka tjetër. Sigurisht, madje mund të mbaroj më shpejt po punuam të gjithë bashkë. Po, hej, shkojmë. Bashk të gjithë punojnë, punojnë, punojnë. Kur bashk të gjithë punojnë, sa shumë lumë të ri. Sa shokam, sa shoke, sa shoke, aq shokam. Kur bashk të gjithë punojnë, sa shumë lumë të ri. Kur bashk të gjithë punojnë, punojnë, punojnë. Bashkë të gjithë punojnë, sa shumë lumë të ri. Sa shokam, sa shoke, sa shoke, aq shokam. Kur bashkë të gjithë punojnë, sa shumë lumë të ri. Duket se diçka është gati për të filluar. Faleminderit të gjithëve. Ska që të duhet të vazhdojmë se edhe pak në kam betur deri sa ti mbarojmë të gjitha. Çfarë po bën? Ç'kemi BJ? Po mendoja sikur të shikoja shtëpinë e gjyshërve. Vërtet thua? Aha. Ata jetojnë në një shtet që quhet Filipina. Filo çfarë? Ku është ky vend? Është larg, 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 shumë larg. Nuk mund ta shohësh as me teleskop. Wow, që nga vërtet shumë larg. Aha.
Më ka marrë malli shumë për Lolan dhe Lolon. Lola dhe Lolo? Kështu i thera zgjyshërve të mi. Oh, më vjen keq që nuk mundi ta kosh tani. Edhe mua. Oh, por mbase të sjellum pak në qejf. Shoku im, së bashku ne lotrojmë. Kur ka diell, kur ka shi, që të dyne, që të dyne, së bashku ne do t'jemi. Po, kjo është bukur. Ki besim të kun, se unë jam i kujt. Së bashku do qëndrojmë, të lumtur do jetojmë. Do kam shok, më ke mik, së bashku ne gëzojmë. Kur ka diell, kur ka shi, që të dyne, që të dyne. Së bashku do qëndrojmë, të lumtur do jetojmë. Ki besim tek unë, se unë jam i kujt. Së bashku do qëndrojmë, të lumtur do jetojmë. Ki besim tek unë. Jam vërtet më mirë tani, faleminderit DJ. Nuk ka përse. Kam edhe diçka tjetër që do të bëj të ndihesh akoma më mirë. E çfarë është kjo? Mund të bësh një dhuratë për t'u çuar gjyshërve të tu. Ashtu siç e bëri Kimi një dhuratë gjyshërve të saj, një fest surprizë. Kjo është ide fantastike. Oh, faleminderit. Edhe un mund të mos të gjë fest surprizë, Jeff? Oh, po, harrova të ta thoja. O, sa mirë. Në festa surprizë mund të bësh shumë çejf. Si thua ti, BJ, qëpar dhurat e gjumë? Një... Ju dua mima dhe papa. Keni bërë një punë të shkëlqyer me zbukuri. Faleminderit tani. Ju falenderoj të gjithëve. Tani jemi vërtet gati për festën e gjyshërve. Po, ha. Po, Jeffy, nga i ku kështu? Basa është shtëpia mbi pesë. Shkojmë ta shohim. Në rregull. Mund të bëj vërtet diçka shumë të veçantë për t'ia dërguar gjyshërve të mi me të gjithë këto gjëra. Po, diçka vërtet shumë të veçantë. Tani çfarë të bëj? Hey, shikoni, Chica Jeff dhe BJ. Oh, shkojmë. Skemi Jeff. Faleminderit. Wow, kjo duket shumë interesante. Çfarë po bëni? Po bëjmë dhurat për t'ia dërguar gjyshërve të mi. Oh, shumë ide e bukur, Jeff. Ata jetojnë shumë larg qytetit, në një shtet që quhet Filipinë. Oh, po, pikërisht Filipinet. Më vjen keq që nuk ndenja për të bërë zbukurimet e festës tënde surprizë. Nuk ka gjë, Jeff. Isha pak i mërzitur, por BJ më ndihmoi që të ndihesh shumë më mirë. Oh, sa mirë ke bërë, BJ. Ti vërtet di të jesh një shok i mirë. Sa mirë është të ke shok, shumë shok e miq të mirë. Njëri tjetrin të ndihmojmë, kur mërzitemi dhe lodrojmë. Në gëzim apo trishtim, shokun pranë ti do të gjesh. Të ke shok, o sa gjë e bukur është të ke shumë shok të mirë. Oh, edhe u kam shumë qejf të kem shok si ju. Sa mirë është të kesh shok, shumë shok dhe miq të mirë. Njëri tjetrin të ndihmojmë, kur mërzitemi dhe lodrojmë. Në gëzim apo trishtim, shokun pranë ti do të gjesh. Të kesh shok, o sa gjë e bukur është të kesh shumë shok të mirë. Të kesh shok, o sa gjë e bukur është të kesh shumë shok të mirë.
A mu të bëj dhe unë një dhuratë për gjyshin dhe gjyshin ti Barni? O, sigurisht që po, Amy. Ka ka qumë gjëra këtu, sa të gjithë mund të bëjmë diçka. E le të fillojmë nga puna atëherë. O, sa mirë. Unë do të bëj një kornizë. Në fillim duhet të vendosë këtë. O, një kornizë? Pra, i pas kemi të gjitha mjetet që duhet. Ma e pak në gjyra në kuqe të lutem. O, më pëlqej shumë të përdor letra me gjyra. Emily, mi e pak grëshërën. Unë do të bëjmë me plastelin. Shumë bukur. Po, do të mbajnë për gjithmon. Shiko se çfarë bëron. Oh, dhe jo e jotja, shumë bukur. Po duke se të gjithë keni bërë gjëra shumë të bukura për gjyshërit. Jam të mrekullueshme. Po zbres poshtë të sheshi i lojrave. Nuk dua që ta lëmë Mimë dhe Papën të presin. Tani duhet të vinë pa tjetër. Le të shkojmë atë. Hajde një shkojmë. O, gjyshërit e me të vërtet të mrekullueshëm. Bixi, ku është Pepi Bob sot? Është në shtëpitek. O, mos, tani ju kujtova. I premtova që do të marrë sisin dhe sheshi i lojrave. O, kalof që mirë në festën surpriz, djema. Më ruani ndo një coptor. Di qëfar do doja të bëja? Qëfar, Jeff? Të lundrojë mbi oqean dhe të qojë gjyshërve të mi dhuratat e mia. O, lundrimi është fantastik për të arritur deri atje. Unë do doja shumë që të lundroja me një anija. Sa më pëlqen që të lundroj dhe marinar të jem. Të lundroj, të lundroj dhe anije unë të kem. Të lundroj, të lundroj, lundrimi më pëlqen. Me dalgët ne, lartë e pëshkoj, dhe era e fort, këtu në qoj. Anijet ne do përshëndesim, kur dalim e det, qkemi. Sa më pëlqen që të lundroj, dhe marinar të jem. Të lundroj, të lundroj, dhe anije unë të kem. Shoh një balen dhe një delfin që notoj në ujnë me kri. Ndërsa lundroj në varkën ton kur ne dalim në det. Sa më pëlqen që të lundroj dhe marinar të jem. Të lundroj, të lundroj dhe anije unë të kem. Të lundroj, të lundroj, lundri jam shumë e gëzuar që erdhët. Edhe ne jemi të gëzuar. Mezi po prisnim që të shihnim shokët dhe shkollën tënde. Mima, Papa, ky është Steven, Jeff dhe Emily. Ç'kemi ne? Ç'kemi? Dhe ky është miku ynë shumë i veçantë, Barni. Ç'kemi, Barni? Është një kënaqësi e madhe që jemi. Kemi dëgjuar shumë për... Edhe u gëzojmë shumë që po ju takoj. Kimi me zi priste që ju të vinit. Na tha se donte të na tregonte klasën e saj të preferuar. E janë tani, shkojmë. Por duhet i mbyllni sytë. O, në rregull. Në rregull. Në regull, tani mund t'i hapni së... Surprim! Pa shihë gjithë këta! Ju dua shumë, Mima dhe Papa! O, Kim, kjo është e mrekullueshme! Zbukurimet janë shumë të bukure! Doja të bëja diçka të veçantë për ju! Sa e mirë që je! Pa e mirë se kaq nuk bëhet! Të gjithë më ndihmuan për zbukurimet. Faleminderit të gjithëve. S'ka përse. S'ka përse. Çizemër. Pas ka tortë dhe gjithçka tjetër. Është koha të shkollës. Shikoje pak këtë. A pa shiko pak këto peceta, rreth pecetash. Kto i kam bërë në shkollë? U ku të ka shkuar mendja? Faleminderit. S'ka përse. Dhe tani është koha që të luajmë ca lojra. Po i desh që çfarë lojë doni që të luajmë, djema? Në fakt ne po kërcenim me litar.
Ide e shkëlqyer. Pse kërcen dot me litar? Sigurisht që po, voglushim. Atëherë le të kërcejmë me litar. Në rregull, Mima. Jepi, mund të dalësh. Një vajzë të vogël qindi të veshur me blu. Këto këtu janë hedhjet që do bëni edhe ju. Përshëndet kapitenin, për kulju mbretëreshës. Tani brava ktheu se shumë do të qeshësh. Të lutem, o, është ka qejf, ku luajm të gjithë së bashku. Me ju shok duat të luaj të vrapoj të kërcej. Sa shumë kënaj që mu me shok sa shumë dë frej. Hajt pra të luajm së bashku të dë frej. Hajt pra të luajm me shok luajm për her. Jepi ki, mund të dalësh. Erdi, kujdes, kujdes. Mirë që jam këtu që të luajm bashk. Ti luajm të gjithë lojrat në plot gazë, plot hare. Hajt pra të luajm së bashku të dëfrejm. Hajt pra të luajm me shok luajm për her. Ja ku arritëm. Dhe kur është shi dhe ftët ne luajm për sëri. Mblidhemi me shokët tonë dhe luajm në shtëpi. Hajt pra të luajm së bashku të dëfrejm. Hajt pra të luajm me shok luajm për her. Hajt pra të luajm së bashku të dëfrejm. Hajt pra të luajm me shok luajm për her. Ja da da da. O zonë sa u kënaqë. Sa u kënaqë, mishtë shumë sa u kërkur. Ishte me të vërtet shumë. E qëmë shumë, ku kënaqëm shumë. Ishte me të vërtet shumë bukur. Sa të mirë jeni ju, njësoj si gjyshërit e mi. O, po edhe ne ka duam shumë mirë me ju, fëmi. O, Kim, kjo ishte surprizë mrekullueshme. O, sa shumë të duam. Edhe unë ju dua shumë, edhe papër gjithashtu. Ti më do, unë të dua ti. Jemi shumë shok, jo veç ti. Ne të gjithë, ja të gjithë mbledhur tok jemi tani. Kemi shumë me dashuri. Ti më do, unë të dua ti. Jemi shumë shok, jo veç ti. Ne të gjithë, jam shumë i lumtur që mundet të vini sot. Ishte një kënaqësi. Por tani nena duhet që të largohemi. Duhet më parë t'ju sjell pecetat në mbajtësat e tyre. Në pjesën tjetër të tortës. Pikërisht. Faleminderit për ndihmën. Nuk ka problem. Nuk ka kënaqësi. Sa shumë u kënaqëm sot. Sa mirë që ju takuam, fëmijë. U kënaqëm. Oh, edhe ne u kënaqëm shumë. Edhe ne u kënaqëm. Jemi më vonë. Jemi më vonë. Edhe unë duhet të largohem. Dhe unë. Të mos harrojmë dhuratat që kemi bërë për gjyshërit tonë. Oh, po, këtë drejtë. Mirëpafshim. Deshuri për veten. Mirëdita të gjithëve, le të dëgjojmë mendimet e Barnit. Mirë dita edhe një herë të dashur miq. Jam shumë i gëzuar që morët pjesë dhe sot. Argëtimi ynë kur nuk mbaron. Ja se çfarë bëm dhe sot. O, u argëtuam shumë duke ndihmuar Kimin që të organizonte festë surprizë për gjyshërit e saj. Në shkollë ndihmuam Kimin që të zbukuronte klasën. Edhe të gjithë miqtë e tjerë gjithashtu bën dhuratat për gjyshërit e tyre. PJ-u mundua që t'i ngrinte humorin Jeffit kur atë i kishte marrë malli për gjyshërit e tij. Gjyshërit e Kimit ishin shumë të kënaqur nga festa edhe nga dhuratat që Kimi kishte përgatitur për to. Gjithmonë shumë bukur kur e kalon kohën me gjyshërit e tu. Ato të duan ti paj shumë sa ti do ata. Edhe mos harroni kur, unë ju dua shumë.